ujsel dhe kemi jashtë funksionit të qelësi në një. Do të përmizoj me ujë dhe do të shofim pastaj nga momenti në moment, nga koha në koha situatën. Unë shpresoj shumë të mos kemi probleme. Në fakt, ka një rritje që më shqetë nga ora të deri tani, pra flasim për rritjen e 20 metër, që do thotë edhe rritje e tokave të përmbytura, pa që në fakt për toka të diella, dalin jashtë funksionit, domethënë humbet gjithë ajo që parë shpunu, dhe sigurisht bëhet fjalë për një dëm të konsiderueshëm, në total bëhet fjalë për rreth 941 hektar tokë e foragjire janë që të tjerë, mund shkojmë deri në rreth 70 hektar tok gruar dhe bin dekorative rreth 70 hektar. Pjesa tjetër është tokë papunuar, e cila ta përmbytur. Do të një ofim për shkarkime nga korporata, patëm nga raportimet që keni bërë nga shkarkimet. Sa janë këto të fundit dhe si pritet në orët në vijim të jetë situata, meqense prurjet janë të larta në të tre hidrocentrale. Mendoj që këtë do të duhet ta konfirmoj prefektura Shkodër, unë kam një komunikim nga Kesh për 2700 metër kub prurje në Kaskad dhe rreth 300 metër kub fondu buklata të që më praktuar shkarkime për te agregate nojnë nga të që plot. Mendoj që këj informacion duhet të konfirmohet në dyrtare, sepse këj është komunikim me drejtuesit. Pastaj, situata duhet verifikohet në vend për verifikim problematikën. Është uj i pastër, e të faktën këtu ku jam unë lukë të rinë, edhe bunë, është duke që është uj i pastër i numit. Nuk kemi probleme dhe rinë të në liqenin e Shkodrës, ka një rritje, për shkat të shirave të gjithë prajnë dhe turjeve që pa liqenin, por dhe rinë të një situatë. Ka patur banesa që kanë prezencuit në fshatin Paqram. Janë gati strukturat nëse do të vinë nevoja për evakuimet banorëve, gjithmonë nëse ka shtim shkarkime. Bashkia Shkodër, bëjmë fjalë për territorin e faktu bashkisë së Shkodrës. Në këtë moment ne nuk kemi ne nevojë të shkarkimi. Nuk besoj të faktën nuk ka nevojë të shkarkimi. Po ne vetëm për transport. Duhet të shpresoj të kemi situatën e emergjencës, jo vetëm për shkak të jemi lidhur me emergjencën për ndotjen mjedisore, dhe mendoj që për të menaxhuar situatën. Në qoftë se do të ketë nevojë për evakuim, pse të bash. A keni informacion, janë hidrovorët në punë dhe si paraqitet situata me furnizim me energji elektrike, sepse na thonë për të sinor në vit të shtatë. Gjatë gjithë ditëve kemi pasur problematika me fornizimin. Në dajtë që të Ndoj që më kryetarin e bashkisë të Shkodrës zonjën Voltana Ademi, e cila bën një panoram të situatës si pasoj e rreshjeve të shumta të shiut në disa zona, edhe në Shkodër ka patur për mbytje të mdha, disa banesa për shumbull në fshatin Paqram janë me ujë, por si pas zonjës Ademi, situata është në kontrol dhe ende nuk shihet nevoja e evakuimeve. Me gjitha të banorve kanë fjallën, me gjitha të ka toka të përmbytura, ka dëme të konsiderushme si pas zonjës Ademi, një shifër që mund them në këto momente e thënë nga vetë kryetaria bashkisë Shkodrës, janë deri tani 920 hektar tokë të përmbytura. Situata është në kontrol, me gjitha të thajo, dhe nëse do të shihet mundësia e evakuimeve në radhët e banorve, do të aplikohet edhe kjo ndërmasat që janë planifikuar të merren nëse situata përkeqëson nga bashkia e Shkodrës.